Qindra qytetarë të Kavajës kanë dalë sot në rrugë për të protestuar kundër çmimit të lartë të karburanteve dhe gjendjes së vështirë ekonomike. Njerëzit fillimisht u mblodhën në qendër të qytetit dhe më pas me pankarta në duar, madje mjaft prej tyre të veshur edhe me jelek të verë dhe portokalli, si protestuesit në Francë, ju drejtuan rrugës kombëtare Kavaj-Rogozhin. Në shenjë proteste për hallet dhe problemet që kishin, protestuesit bllokuan përkohësisht qarkullimin në këtë aks rrugor, duke hedhur edhe parulla kundër politikave ekonomike varfëruese të qeverisë së kryeministrit Edi Rama. Dhe filloj dal nga dal, drejtojmë drejt qytetit dhe largohemi dhe vëm ke Shatërvani. Bëjmë edhe aty një manifestim. Ramai! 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 Me këtë protest, banorët e Kavajës ju bashkuan iniciativave të ngjashme qytetare edhe në Shkodër dhe Lezhë, ku njerëzit ngritën zërin për mungesën e shpresës dhe gjendjen e vështirë ekonomike. Njëkohësisht, protestuesit në Kavaj kanë shprehur edhe mbështetjen e tyre për studentët, të cilët prej afro një jave vijojnë protestën e tyre.